Aktivitetën në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit ndaj autizmit, Fundacioni Fëmijët Shqiptar në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër dhe Qendrën Harmonia në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit ndaj autizmit zhvilluan në qytetin e Shkodrës konferencën Së bashku për një botë të ndryshme, Sfida të ndërhyrjes në autizëm. Ishte tema në konferencë. Në këtë konferencë ishin pjesëmarrës presidentja e Fundacionit Fëmijët Shqiptar, Liri Berisha, drejtues vendor dhe deputet. Ndaj autizit nuk është asnjë imun, pra autizmi mund të prek këdo. Në 20 vitet e fundit, incidenca është rritur 7 herë. Të dashur koleg dhe prindër, vedia se jetojmë me autizmin duhet të zgjoj këdo, mjaft që të kujtojmë se 1 në 38 fëmijë i takojmë këtij spektri. Është një shifër, janë shifra që vijnë nga zyra të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një shifër është goxha shqetësuese. Duke u nisur nga këto statistika shqetësuese, kuptohet domosdoshmëria për të qenë sa më pranë këtyre fëmijëve, me shërbimet tona terapeutike të certifikuara, të kontrolluara, me standarde ndërkombëtare, me infrastrukturën e nevojshme, me diagnozën e hershme dhe terapinë që mbështetet në metoda, programe e praktike bashkohore, eficiente dhe të rifreskuara. Arsyeja për cilën jemi mbledhur sot, pa diskutim na përket të gjithëve, dhe është sfida jonë. Shrregullimet e spektrit autik, vitet e fundit kanë ardhur duke u shtuar. Të paktën 1 në 88 persona diagnostikohen me autizëm, duke e bërë këtë të fundit më të shpesh se sëmundjet e rënda si diabeti apo sida të marra së bashku. Nuk mjafton një qendër apo dy qendra në qytet, po pse jo në çdo lagje, ku të ketë për kujdesje të veçantë për një apo dy fëmijë që mund të jenë në këto lagje. Nga ana tjetër ndjek kënaqësi të veçantë që Shkodra dhe problematikat e saj janë në merakun, në vëmendjen, kujdesin e vazhdueshëm të kryetarit të bashkisë, zotit Bart Spahia, dhe jam e sigurt që do të vazhdojë të mbetet për herë në këtë për kujdesje për një kohë të gjatë.